Përshëndetje, sot në lëndër e matematikës do të flasim për temën lëvizja si pas një drejtimi dhe pozicioni i një objekti. Çfarë përfaqëson fjala lëvizje, pra çfarë është? Drejtim dhe pozicion. Drejtim, me drejtim, kuptojmë drejtimet lartë, poshtë, djathtas, majtas, drejtimin orar, drejtimin kundër orar, mund të kemi një çerek rotullimi, pra të rotullohemi apo të lëvizim me çerek rotullimi e të tjerë. Ndërsa pozicion është vendi që zë dikush a diçka në mes qënjes a sendesh të tjera. Le të shohim me kujdes. Një grup fëmijësh do të vizitojnë natyrën duke kaluar në të gjitha vendet që ata kanë paraqitur në hartën e tyre. Le të përshkojmë rrugën që ata do të bëjmë duke u nisur nga tenda. Pra, po të vëmë re, fëmijët duhet të kalojnë në të gjitha vendet e paraqitura në hartën e tyre. Le të shohim. Atëherë fëmijët dalin nga tenda dhe lëvizin dy hapa përpara për të shkuar tek lumi. Më pas, lëvizin përsëri dy hapa duke lëvizur djathtas për të shkuar tek kopshti zoologjik. Po çfarë bëjnë më pas? Atëherë shohim që ata do të zbresin dy hapa poshtë. Vazhdon drejtimi me tre hapa të tjerë në majtas. Dhe arritën tek liçeni. Për të shkuar te pylli, ata duhet vazhdojnë me dy hapa poshtë dhe nga pylli për tek shpella do të lëvizin duke u kthyer majtas dy hapa. Dhe për të rikthyer në tënd, pra te tenda e tyre, ata duhet të ngjiten lart 5 hapa. Pra, çfarë bëm? Ne treguam me anë të shigjetave dhe me anë dhe duke përdorur lëvizjen djathtas, majtas, para, për të treguar rrugën që bën fëmijët për të vizituar të gjitha vendet në hartën e tyre. Le të gjejmë tani së bashku me mësuesen rrugën. Ne shohim në rrjetin ton katror, dhelprën dhe lepurin, iriqin dhe mollën. Atëherë, si do të lëviz dhelpra për të kapur lepurin? Ne shohim dy drejtime. Dhelpra mund të lëvizi duke hecur 5 kuti para dhe më pas të lëvizi 5 kuti majtas dhe pastaj të lëvizi para 5 kuti të tjera për të vajtur te lepuri. Por ka edhe një rrugë tjetër për të kapur lepurin. Le të shohim shigjetat jeshile. Pra, dhelpra si do të lëvizi? Dhelpra do të heci 6 kuti para dhe pastaj do të heci edhe 4 kuti të tjera majtas. Pra, në këtë mënyrë ne treguam dy rrugë për të që dhelpra të kapi apo të arri lepurin. Po le të shohim ku ndodhet dhelpra dhe ku ndodhet lepuri. Dhelpra ndodhet në kutin që tregohet nga J-ja dhe I-ja, pra ne themi që ndodhet në kutin J-I, ndërsa dhe do të arri në fund, pra pasi të kapi lepurin, në kutin E-7. Le të shohim tani se si do të arri iriqi për të kapur mollën, pra për të marrë mollën. Por po të vini re me vëmendje, rruga e iriqit nuk është e gjitha e hapura. Pra, në qovë se iriqi do të vazhdoj në pozicionin majtas, shohim që rruga e ti është me penges, pra ka një penges. Atëre, si do të shkoj a i tek molla, duke ndjekur një rrug tjetër. Le të shohim së bashku. Atëherë, iriqi do të ulet poshtë dy kuti, më pas do të kthehet majtas dy kuti të tjera, nuk mund të vazhdoj drejt pasi e ka të blokuar rrugën, atëherë do të ulet përsëri poshtë 3 kuti, do të kthehet majtas 2 kuti dhe do të kaloj poshtë 1 kuti. Kështu iriqi ka vajtur tek molla. Iriqi ndodhet në kutin H8 dhe do të shkojë në kutin
D, 2. Tani ti mund të gjesh një rrugë tjetër që mund të ndjeki Riçi për të kapur mollën. Vizatoja të duke treguar me shigjeta dhe duke përdorur fjalët që tregojnë lëvizjen para, pas, djathtas, majtas. Ju uroj punë të mbarë. Faleminderit.